para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ronaldo Sharka I është përgjigjur përmes një video e Luizit Ja pasi këta të dy e sulmuan pas deklaratës së tij për keratiton. Ronaldo tha në episodin e kaluar se ai do ta prezantonte emisionin më mirë se prezantuese aktuale keratito. Kaq është dashur që Luizit të shpërthejnë Ronaldos. Në një koment në Instagram, Luizit ka mbrojtur nusën e tij Kiaran duke I ironizuar Ronaldon. Më pas ai bëri thirrje që të shkonte në Korçë të merrte edhe 5000 euro që ai kishte premtuar ai. Përmes videos së shpërndarë në Instagram, Ronaldo Sharka I kujton Luizit se ato lekë ja premtoi kur humbi teatrin. Mëtej Ronaldo thotë se është më tepër I zhgënjur nga Kiara, të cilën ka konsideruar gjithmonë si motër. Po ju si e gjikoni këtë sherr? Lini komentin tuaj poshtë videos. Thank you.